Të larguar prej vitesh në emigracion, emigrantët e fshatit Bitinsk në bashkinë e Devollit janë bërë bashkë për të festuar festën e emigrantit. Një shoqatë e krijuaj rastësisht në rrjetet sociale nga një grup prej 10 personash, arriti të bëjë bashkë banorët e larguar të fshatit. Eleni Varesi, një prej organizatoreve, shprehet se dashuria për vendlidhjen ka qenë e madhe dhe dëshira për të kontribuar dhe lënë një shenjë për banorët edhe më shumë. Është ende edhe dëshira ime që të bashkohemi tek gjithë emigrantët, vlezit, motrat, kudo që i ndodhemi në të gjithë vendin, për të vajtur për festuar një festë në gusht në fshat, edhe për të takuar dhe me njerëzit tanë. Kjo fillovi si ide në fillim. Kësa ide ju bashkëngjitën shumë miqë, mikesha, emigrantë që ishin jashtë vendit, dollën shumë ide nga brenda nga fshati. Do më thënë kërkesa që bashkëfshatarë tanë i kishin problematika që kishin në fshatë, edhe duke i para ta filluam të bisedojmë online të gjithë. Kryuam dy llogaritë të reja në mënyrë elektronike dhe ato në GoFundMe, dhe mblodhëm bëm një kontribut dhe mblodhëm deri në 6.000 euro si erë e parë, shkelnim në rrugë të panjohura. Erdha një ditë takova këto vajzat dhe më thanë që shpresa ne kemi organizuar. Kështu dhe unë kënaqa, them drejtën, sepse ky është vendim, janë rrënjët e mia, është babai i prindërit e mia dhe gjen të gjithë këtu. Me shumë kënaqësi erdha dhe unë të jap kontributin tim për vendin tim. Jam një ndër përfaqësuesit e bordit drejtues, sepse ne funksionojmë si bord edhe të gjithë në grup. E filluam një diçka të vogël për t'i lënë në fshatit një traditë, shpresojmë me ose pa praninë tonë në të ardhmen, për të ringjallur edhe një herë atë Bitinsk që ka qenë një ndër fshatrat më të bukur në Devoll. Qëllimi jonë ishte ta fillonim me diçka të vogël, me aq sa mundeshim me fondet e mbledhura nga çdo bashkëfshatar brenda dhe jashtë Bitinske edhe jashtë Shqipërisë. Realizuam me shumë krenari, themi, një investim aty ku ne kemi njerëzit e zemrës që na mungojnë çdo ditë. Shpresoj që gjithë grupi të organizohet, të reflektojnë për këtë që kemi bërë edhe për çfarë mund të jemi në gjendje të bëjmë. Kryetari bashkisë Eduard Duro i pranishëm në aktivitet, shprehet se tashmë kjo traditë mori rrugëtimin e tij, duke u konsideruar 19 dhe 20 gushti si festa e emigrantëve të Bitinskës. Ky është një organizim apo një festë e organizuar nga shoqata Bitinska e emigrantëve, është një festë organizuar për të parë në fshatin e Bitinskës dhe është një iniciativë e një grupi dismutar të kësaj shoqate dhe le të shpjegoj kjo festë si një ditë ku të gjithë bitinarët nga do ndodhen të vinë, të bashkohen, të urojnë njëri tjetrin. Gatimet tradicionale, plotëshije e mjeshtëri të gatuara nga anvisat bitinare, tregojnë edhe njëherë për traditën e këtij fshati. Të ardhurat që do të mblidhen, do të shkojnë të gjitha për një banor të fshatit, i cili kërkon ndihmë mjekësore në Athinë. Jam një anvis, kam gatuar dhe në disa emisione televizive, gatime tradicionale të zonës tonë, të Devollit, për të ruajtur traditën. Sot, për festën e emigrantëve, kam gatuar trigona, me këshu ara dhe kanelë dhe pelte. Kam gatuar pejt me fasule. Gjithë të gjerat që i kemi gatuar, qëto tëra që do shiten, gjithë leka do ikim për djallin që është smurë. Fshati tonë. Nga fshati jonë. Emigrantët me kontributet e tyre, përveç rregullimit të varezave dhe çezmës në mes të fshatit me fondet e mbledhura, pritet që së shpejti të bëjnë të mundur realizimin e një ambienti të shlodhës në qendër të fshatit.